Ky flet qërtim i lëshuar nga Republika e Kosovës, ju shqiptua një qytetari sërbi cili veturën e ti e ka akoma me targa ilegale. Si kjo, janë lëshuar edhe disa të tjera në pikën kufitare në Jarinje. Por dokumentet të tila, sërbëve lokal në pjesën veriore të vendit, duket se nuk po ju bëjnë shumë përshtypje. Për mua është vetëm një letër, nuk më bën përshtypje, do të vazhdoj t'i mbaj tabelat me KM, nuk do t'i ndryshoj kur. Nuk e di se çfarë do të thotë drejtori për këtë, mirë po është çështje politike dhe besoj që nuk do i ndryshoj, pavarësisht që është institucion. Pati edhe prej atyre që nuk deshën t'i komentojnë fare, fletëqortimet që po ju jepen. E në këtë pikë kufitare, automjetet me targa ilegale të Serbisë kanë rënë më shumë në sy këtë të martë, se sa para hyrjes në fuqi të vendimit të ri të qeverisë. E rrugve për në këtë pikë kufitare, janë parë vetëm trupa të këforit duke monitoruar. Gjatë qëndrimit tonë në Mitrovicën Veriore nuk kemi hasur në patrullat të policisë, të cilët po shqiptojnë fletëqortimet për qytetarët serbë që nuk i kanë ndryshuar targat automjeteve nga KM në RKS. Kjo fazë qortuese për të gjithë qytetarët me targa ilegale serbe do të zgjas për 21 ditë, më pastaj fillon faza e dytë, ajo e gjobitjes.